prap në një nga këto dy shtete, pastaj në Toronto, pastaj në Detroit, kudo ku kam. Pra do vazhdojnë takimet me diasporën. Absolutisht, ne nisëm, ne do ta pitisim atë punë dhe un po të them personalisht unë si Adriatik kam kontakt të përditshëm me 200 deri në 300 shqiptar që jetojnë jashtë vendit, që këmbej mesazhe, i angazhojnë në punën e përditshme për të. Sa njohin ata ose sa njohin ata realitetin politik, sa njohin ata Shqipërinë Adriatik? E njohin se flasin për ditë telefon me prindit e vet që kërkojnë lekë se nuk u del pensioni për ilaçet. E njohin se flasin për ditë me vuezit apo motrat e vet që duhet shkojnë të bëjnë dokumentat e pronave që kanë 30 vjet që si kanë bërë, edhe zvarriten me IO Benin dhe kullën e famshme këtu që duhet paguar 3-4 milion lekë. E njohin se kur vinë në ver këtu dela ai aty që ka zaptuar plazhin edhe u hyn me shkopë edhe i detyron që të largohen nga vendi vet. E njohin sepse kur vin këtu e gjejnë vendin mbushur me mbeturina, e njohin se shohin televizor krimin çfarë bën në këtë vend, e njohin se shohin spakun qa po provon ku do fut dorën spaku del që çdo zyrtar i shtetit që ka i korruptuar, e njohin se din mirë që një senatorët për cilë të paguan 400 milion euro nuk ekzistojnë, tenderi, koncesioni që kapit nuk është funksional, koncesioni sterilizimit del, doli që është problematik, tani si se njohin, e njohin shumë mirë se flasin këtu për ditë me njërës të vetë që u kërkojnë para për tjetuar se nuk ja dalin do të më të ardhurat që kanë në Shqipëri. Dhe e njohin shumë mirë se ende niprit apo mbesat e tyre u kërkojnë që të bëjnë garancije dokumenta për t'i marë me bashkim familjar jashtë se nuk rinë do të më në Shqipëri. Si se njohin, e njohin shumë mirë. Adriatik, falenderoj shumë gjithmonë kënaqësi. Edhe për mua, faleminderit shumë për hapësirën.